prodhimin e vajit të ulirit, si duket si vjet? Si vjet e shumë dobër. Nuk ka prodhim, është kena thaqira, e na jo nuk, nuk ka ulirit aq, pa ka. Sa keni bërë ju si vjet, sa ulirit? Si kam ashu e koma, unë tja herë parë që po vinë këtu, prajnë kutare gjusëm u linë. Vjetë që kishte njeri të përpojtë, ta shi ju verë vini, u linë, vajtë shka, vajtë e vjerëm iku për e morën tjerë këshu, për dhe jam qeni, i thonë punës. Pse? Pse, nuk ishte tregë. Sa ishte të shpimi? Me 3500 lekë, 3700 lekë. Po si vjetë sa do shkoj? Si vjetë po dhonë me 6.000 me 7.000 lekë. Po... Ju leverdisive me... Po mirë është me 7.000 lekë, ta shi mirë, mirë ti themi, po e ti jetë me qëkmullar dhe shumë mirë. Se njerë që po ripen, po marrin punëtori me lekë. 20.000 lekë i thonë, 30.000 lekë e ka... Ajo... Punëtori që të vinë. Jo, fabrika këtu e jo... A që... Da, birin i thonë punës... Janë shtrenjë, çdo gjë janë shtrenjë. Kanë hipë sandrafilët çmimet. Me fjalë vuani për mungesën e tregut apo jo? Mungesa e tregut nuk bën lap ajo që s'ka treg. Ktu në shisni. Ku e shisni? Ku e shisni privat? Ku e shisni? Ku vjen ai njerëj? Ku ta shisni? Ka treg kush ka? Tjetër problematik çfarë keni ju si kultivues të ullirit? Po janë shtrenjtë të tëra më di, janë tëra shtrenjtë. Pleu ka është është trend. Nuk janë ulur çmime të fare, vetëm çapo ngrihen natë ditën ditë. Nga shteti keni patur ndonjë ndihmë, ndonjë subvencion? Fare asnjë ndihmë. Ku ka dhënë shteti ndihmë? Ku? Më thuaj mua ti. Shteti është për ngra vetëm, të hajmë vetë, kur të hajmë shumë. Keni aplikuar juve ndonjëherë? Çka kam aplikuar? Për subvencion. Po vetë aty na i thotë i ke blerë me lekë. Çdo gjë. Çka ka dhënë? Ka dhënë gjë shteti, thotë shteti që ta sa vllin ke apo kysh apo ty tu. Po turi çmimi me plevut. Kto do fshatari? Çka do fshatari?